Veti. Edhe nuk jem zëdhënës të Serbisë as kujt, së. Unë foli për diçka që është interes të kombit. Je shumë keq. Veç pak. Nuk jena, nuk jem zëdhënës të as kujt. Tash. Erdhën këta debatin më thjesht. Të luftës. Edhe ma keq. Nuk do të me i 50 vjet mbrapa, se s'kem kohë. Ti s'ke qenë mbledhje të UNMIK-ut, më fal, Bankës Botërore që unë kum folë. Kom marrë shumë pjesë në debate. Është e tepërt me folë. Komisionin Evropian. OKB. Ta përfundoj me këtë, pastaj vetëm pak, vetëm pak. E, unë e muj me shkurtu. Po, Nëse Albin Kurti, Vjosa Osmani, ti, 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 nuk afrutni rreth veti njerëz të meçum, ju keni me dështu se shkencarisht politika e cila nuk bazohet në dije, në shkencë, në profesion, vizion, ka me dështu. Më falë që pe them qështu, unë s'pe them për inati. A mund i arrit Albin Kurti qëto? Unë besoj se po. Kaq. Nër ata numër një në Kosovë, është Albin Kurti që mundet me bo një gja tillë, Po nuk se do- nuk është i kompleksum. Po nuk rregull, mëse përdor në formë bindëse për të tjerë. Është njeri me.